Dhe kemi dy direktori sot, një të Supersportit dhe një aktuali që e transmeton Digitalbi. Po kemi këto Klajdi Grëmi, një nga organizatorët e kampionatit të futbolit në PlayStation, po zhvillohet një derbi aty. Klajdi, përshëndetje. Mund ta shpjegosh pak më shumë që janë shumë bukur aty si një studio. Përshëndetje Lej, faleminderit për lidhjen drejt për drejt. Dua t'ju kujtoj që jemi këtu me Albanian Esports Association. Është një shoqatë e cila synon të zhvilloj dhe të promovoj e-sportin në Shqipëri, me kimin hapsi dhe globalisht. AESA ka si qëllim të motivoj, grupoj dhe të zhvilloj lojtarët dhe gjyqtarët për të çuar ata në një nivel tjetër, në një nivel kombëtar, ndërkombëtar, në lidhje me drejt për drejt me e-sportin. Me e-sportet dhe me rregullore dhe direktivat e tyre. Dua të bëj me dije që gjithashtu AESA synon të organizoj turne në nivel kombëtar, ndërkombëtar dhe rajonal. Këto turne do të jenë në gjithë tyre dhe në gjitha lërat, juaja të preferuara. Dua të kujtoj sot se kemi, si dim gjithë në orën 18, do të kemi derbin e madh, do të kemi derbin midis Tiranës dhe Partizanit, cila do të jepet live drejt për drejt në Supersport Trash. AESA ju ka sjellë, ju vjen me një surprizë për ditën e sotme. I kemi transformuar komentatorët tanë Arledin dhe Marsilin, të cilët do jenë tifoz të skuadrave dhe besoj se të dy janë tifoz të skuadrave të Partizanit dhe të Tiranës, por ata do na sjellin lojën dhe derbin në një format tjetër. Na sjellin në formatin e video lërave. Dua të falenderoj për gjithë këtë për AESA, dua të falenderoj Stopol Nena, i cili është presidenti i kësaj shoqate, me punën e tij të pandal ka arritur të themi ta sjellë e-sportin dhe po bën një pap për të vazhduar përpara me e-sport. Tani është zhvilluar ndeshja, ka filluar, ka nisur, kush po fiton? Na shpjego pak më shumë, si jemi shumë kurioz. Po kush po fiton në këto? Po do të shikojmë kemi çuna këtu, do të kush po fiton në këtë dy? Ne vrazim deri tani. Përshëndetje, përshëndetje. Kemi shumë të futur në ata të lojës. E kemi lënë. Si po shkondesha? Po mirë, deri tani mirë, si një derbi. Ja kemi një rast për Partizanin. Pastrohet më njëherë nga mbrojtja e Tiranës. Si gjithmonë kemi një rast për Partizan. Okej. Po, do të bëjmë më vonë. Shikoj vazhdon, Tirana fuqishëm përpara, besoj. Kam vendosur edhe një krosi, më vendos të formacionin më të mirë, që është momentalt Partizan, që është Hoxha i Driza i Bidri, Belica, Hakaj, Broja, Mala, Bardi Solomon dhe Kartoza. Po, i kërpaj të rritarë të janës të mbili pak veshët, është me ndonë së do të bërra finësi jodë? Po, Solomon. Solomon, ok. Me dyve. Ndërkohë nga ana Tiranës, unë kam bërë 11 centime më të mirë, është Bekaj Nuriu, Najdovski, Ozelari, Ismail Geci, Gamfi, Bafa Muci, Danso, Alili dhe Torasa. Dhe këtë pjede e ime. Dhe ka vëndë në kryë. Sigurisht e Torasa. Faleminderit. Çdo që lidh me Partizanin, edhe Gola Shenusin e kanë. Klajdi, në çfarë faze është ndeshja? Është në fillim, nga fundi, në mes? Do një derbi i cila do të jetë shikojmë derbi që vjen në ujar, vjen më shpejt nga AESA. Kemi derbin që do të luhet në orën 18, kemi edhe derbin i cila vjen nga AESA që luhet nga dy komentatorë tanë dashur. Okej, Klajdi, të falenderojmë për këtë lidhje shumë të veçantë. Do na lajmërosh kush fiton, kush është në avantazh etj. Po interesante është për ta ndjekur. Ju jeni fanë të PlayStation-it? Kemi qenë, tani si jemi. shumë interesante. Nuk e kisha parë më parë. Për shkak të disa probleme me ligjimin, do të them përsëri. Do kthehemi përsëri dhe shumë bukur. Një ide shumë brillante që të jenë të gjithë përfshim dhe pse jo ta zmadhojmë këtë derbi, ta bëjmë akoma më të veçantë, se çdo njeri përfshihet. Edhe ato që nuk janë shumë të mirë me sportin, si puna ime, mund përfshihen në PlayStation për shembull. Një ide shumë e bukur, kështu që nuk e diet. Tani unë dua një parashikim nga ju, kush e fiton këtë derbi sot? Tani po të pyesim. Si analist. Jo si shkrujtar, sa analist. Po të më pysësh mu, unë të them që fiton Tirana, por vetëm të themi diçka që derbi nuk ka asë njerë fitus. Ata që do rështohen shumë mirë, ata që do të kenë sa më pak gabime, ata që do kryen dhe tyrat me sukses, ata do të jenë fitusit. Ja, si Gjurgji? Unë të në thash përpara që derbi në kushte normale nuk ka favorit. Me gjitha dhe nuk është se du të bëj parashikim,
por besoj që ndeshjen do e fitoj ekipi që është më konsoliduar dhe do ketë manovrën më të qartë, me fjalë. Sot më shumë se asnjëherë tjetër do e fitoj ekipi më konsoliduar, po themi ekipi më i mirë. Se ti pse më duket më qartë. Sepse jo gjithmonë në futboll fiton më i miri, sepse ka shumë faktorë të tjerë të jashtëm, siç më kryesora janë. Në një ndeshje a duhet fat, a ka bëj fati? Futbolli është pjesë e fatit. Ai ekip që mund të themi marrin vitin e kaluar kur Tirana doli kampion, mund të themi 2-3 ndeshje kanë qenë pjesë e fatit. Gjergji po sot janë pak ndeshje, kush është në avantazh? Po ti 0-0 thotë. Me faktikisht në dhomën shumë fan të PlayStation, të kam qenë, po futbol s'kam luajtur asnjëherë. Jo, atë PlayStation losnim vetëm kur ishim të grumulluar apo fazat paraditore, kur ishte diçka që ne ishim karantinu, edhe kjo pjesë u merrte për slodhje më të shumë. Tani, duke qenë që ti ke luajt në Burrel, Vllazni, Tiranë, Partizani, ku të ka shijuar më shumë, në cilin qytet? Po të vilë për Relin duke qenë që është qyteti i origjinës, jo, po. Jo, nuk ka rëndësi. Besoj që viti parë i daljes kampion me Vllazni ka qenë shumë mirë. Atë shkodër qyteti i ëmbël, jo mbël. Pas taj që shi ambitor dhe ishte Tirana.